Të nderuar shikuesi, mirëkthyer në studio për të vazhduar në pjesën me personalitetin edhe për ditën e sotme dhe temën e ditës. Dhe sigurisht, me që është ditë e premte, do të trajtojmë një temë fetare, është një temë shumë aktuale, do flasim konkretisht për hijretin apo për rrugëtimin e ndritshëm në historinë islame. Për të diskutuar për këtë çështje, ne kemi privilegjin që të na nderoj me prezencën e tij në emisionin ton Hoxh Muhammed Berzati, imam në xhamin e Bardh në Kopanic. Përshëndetje Hoxh i nderuar, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit juve për ftesën. Mirë se u gjetëm, shfrytëzoj rastin që të përshëndes të gjithë teleshikuesit e televizionit Koha dhe njëkohësisht t'ju uroj këtë vit të ri hijri me dëshirat më të mira që ky vit të jetë më i mirë, më i mbarë dhe më i suksesshëm se viti para prak. Faleminderit shumë për urimet, faleminderit shumë për kontributin që t'jeni pjesë e emisionit tonë. Faleminderit. Në fakt, unë të dëshiroja pak të flasim për atë se çka e bën këtë ditë kaq të veçantë në historinë islame. Pra, gjithë muslimanët e botës, pavarësisht dallimeve të tyre, e përkujtojnë rrugëtimin e ndritshëm apo ngjarjen siç është hijreti. A mund ta flisni si çka e bën të veçantë këtë ditë? Në fakt, fjala hijret do të thotë distancimi njeriu nga diçka. Qoftë ai distancim të jetë fizik me trup, qoftë të jetë distancim me zemër, qoftë të jetë distancim edhe vetëm me gjuhë. Rënjët e hijretit datojnë thellë në historinë e njerëzimit edhe atë nga babai i njerëzimit Ademi alayhis salam me shpërnguljen e tij nga xheneti në këtë botë. Pastaj duke vazhduar me hijretin e Ibrahimit alayhis salam, duke vazhduar pastaj me hijretin e Musait alayhis salam, të Isait alayhis salam dhe me hijretin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Festimi i hijretit nuk nënkupton vetëm festimin e ditës, muajit apo të vitit, por nënkupton reaktualizimin e të gjithë faktorëve të cilat e nxitën këtë kthesë shumë të madhe në historinë e botës islame, por edhe të botës në përgjithësi. Një element tjetër shumë i rëndësishëm është fakti që besimtarët, muslimanët, domethënë, shkëputën të gjitha lidhjet e tyre familjare me më të dashurit. Braktisën jetën e tyre, braktisën pasuritë e tyre, shtëpijat e tyre, vendlinjen e tyre, dhe kretë kjo vetëm e vetëm për të qenë në ndim të kauzës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe që pa dyshim është ngritja e fjalës Allahu xhaleshanuhu. Thonë ndryshe, hijreti është revolucioni më i madh shpirtëror dhe material. Është revolucioni më i madh intelektual dhe edukativ. Dhe gjithsesi, hijreti është revolucioni më i madh edhe socialo-politik. Është mësim nga e kaluara, është meditim dhe praktik në të tashmen, dhe gjithsesi është përpjekje dhe planifikim për të ardhmen. Po, por si ka qenë gjendja e muslimanëve, le t'i themi, në Mekë para hijretit, me çfarë probleme realisht janë ballafaquar në atë kohë muslimanët? Persekutimet e politeistëve Mekas ndaj muslimanëve përgjatë 13 viteve të periudhës së Mekës ishin nga më të ndryshmet, duke filluar nga poshtrime të vazhdueshme, turpërime të vazhdueshme, dhunë të vazhdueshme, persekutime të vazhdueshme, zbatimi në një politike të izolimit me ndërprerjen e të gjitha marrëdhënieve si tregtare, por edhe qytetare. Mund të paramendoni një komunitet shumë të vogël në numër të muslimanëve, i cili jetonte në një skaj të Mekës, i izoluar, i shantazhuar, i sabotuar deri në ato përmasa, saqë sipas disa transmetimeve thuhet se atyre u ishte marrë edhe e drejta edhe për martesë me pjesën tjetër të Mekës. Dhe sikur nuk mjaftoi e tër kjo, politeistët, faktikisht mushrikët të Mekës, do të ndërmarin edhe hapin më ekstrem, e që ishte planifikimi edhe i eliminimit fizik të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ne dim që
Muhamedi alayhis salam gëzonte një reputacion jashtëzakonisht të madh në mesin e Mekasve. E kemi të njohur edhe epitetin e tij me të cilin shpesh ata edhe e thirrnin, e që ishte El Emin, besniku. Dhe në saje të këtij epiteti Muhamedi alayhis salam edhe ruante një pjesë dërmuese të pasurive të Mekasve. Dhe para mendoni, pas gjithë atyre padrejtësive të lartë përmendura, ai pas britjes së urdhrit suprem të Allahut Gjeleshanuhu për shpërngulje, Muhamedi alayhis salam do të autorizoj djalin e Xhaxhait, Aliun radiallahu anhu, duke i thënë, ti do të qëndrosh edhe për disa ditë në Mekë, me të vetmin qëllim që të bësh përndarjen e kësaj pasurisë së atyre. Dhe kretë kjo të regon në vendoshmërin e palëkunshme të Muhamedit sallallahu aleyhi ve sellem, që edhe në momentet më kritike të jetës së ti, a i të qëndroj në kryet të qenurit figura më shëmbullore që e mban mend të historia e njerëzimit ndo njëherë. E shtash, është logjike të parashtrohet edhe një tesë se pse kjo rezistencë aq e madhe e politeistëve Mekës ndaj muslimanëve. Nuk ishte çështja se të themi ata ishin besimtar shumë të mëdhenj në fenë e tyre, politeistët që e kishin. Nuk ishte kjo ndonjë betejë, të themi teologjike. Mirpo, vlerat të cilat i promovonte Islami cënonin bazamentin e establishmentit të Mekës të hershme. Një bazament i ndërtuar për fat të keq kryepkut mbi kurisë të padrejtësive ndaj të varfërve. I ndërtuar kryepkut mbi kurisë të padrejtësive ndaj bonjakëve. I ndërtuar kryepkut ndaj padrejtësive të foshnjëve të sapolindur, atë cilët u varrosnin të gjalla vetëm e vetëm pse lindnin si vajza. Dhe i ndërtuar mbi kurisë edhe të shpërndarjes jo adekvate, jo të drejtë të pasurisë. Dhe nga tërë kjo mund të konstatojmë se kjo ishte një betejë mes vlerave shumë të larta njerëzore të cilat i promovonte Islami, dhe antivlerave shumë të ulta njerëzore me të cilët u shërbeheshin mushrikët Mekës dhe të cilët ata i promovonin. Po, por megjithatë pas mbritjes në Medinë, pra si e priti Muhamedin paqja e Zotit qoftë mbi të Medinë, ja qyteti për cilin dhe vetë profeti kishte shumë nevojë. Në fakt është e vërtetë se Muhamedi alayhissalam kishte nevojë për Medinën. Mirpo, ishte edhe e kundërta e kësaj. Kjo ishte kështu nga fakti që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam fill pas mbritjes në Medinë do të ndërmerr 3 vepra të mëdha madhështore. Edhe ato, e para do të bëjë ndërprerjen e luftës vëllavrase mes dy fisëve më të mëdha që jetonin në Medinë. Fisit Efs dhe Hazreç. Dhe do të bëjë vëllëzrimin e tyre me Mekasit muhaxhir, të cilët u shpërngulen nga Mekja në Medinë. Vepra tjetër e madhe që do të bëj Muhamedi alayhis salam pas mbritjes në Medinë, ishte ndërtimi i xhamis, që tashmë është e njohur edhe si xhamia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ajo nuk ishte thjesht vetëm një faltore. Ishte një xhami e cila u përbëheshte nga 3 pjesë. Edhe atë, pjesa e parë ishte me zgjiti i xhamisë, një pjesë e ndarë ekskluzivisht vetëm për faljet e namazit edhe të kryerjes së ibadeteve tjera. Pjesa e xhamisë ishte vendi ku Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i mbante të gjitha takimet dhe të gjitha konsultimet me bashkëpunëtorët e vet, dhe ndryshe u quajte edhe si vendi i mezhlisit shura, të këshillit më të lartë në atë kohë. Ishte një vend ku Muhamedi alayhis salam me bashkëpunëtorët e tij
mori vendimet më të rëndësishme në historinë islame dhe të shtetit islam. Dhe vendi tret i xhamis gjithsesi se ishte mektebi. Ishte vendi ku patën derin dhe fatin që të edukohen nxënësit më të zellshëm dhe më të devotshëm. Nga mësuesi më i madh i njerëzimit e që ishte Muhamedi a.s. Kështu që Muhamedi a.s. këtë xhami e shëndroi në bërthamën e të gjitha shteteve dhe perëndërive islame që do të rrjedhin pastaj në shtratin e historisë. Thëndrishe, Muhamedi a.s. Medinën nga një qytet i dorës së ditë, nga një qytet periferik për nga pesha në Gadeshumin Arabik, e shëndroi në qendrën e civilizimit të atëhershëm mesjetar, nga një qytet të lodhur nga luftrat e vazhdueshme civile vëllavrase. Muhamedi a.s. Medinën e shëndroi në epiqendrën dhe në selin e ushtarake dhe politike më të madhe të asaj kohë. Po, unë do doja pak të flasim edhe për një çështje tjetër që gjithashtu ndërlidhet me Hijretin e që është akt historik, akt i caktimit të kalendarit islamik. Kur dhe si ndodhi kjo realisht? Në fakt, shteti islam tashmë kishte filluar të konsolidohet, kishte filluar të përparoj në çdo dimension, duke filluar që nga Medineja, pastaj që nga kohë edhe Ebu Bekrit, mirë po, ki akt i ra hise që të zjetë Omeri radiallahu anhu. Kjo ishtë kështu nga që nuk ishtë kuptim që një shtetë tashmë i zhvilluar në ato përmasa si që ishtë i zhvilluar shteti islam në kohën e Omerit radiallahu anhu, që mos ketë kalendarin e vetë. Ashtu si që kishin Romakët, ashtu si që kishin Persët dhe të tjerë. Dhe kështu që iniciativën për themelimin e kalendarit islam e ndërmori Omeri radiallahu anhu, i cili në mbledhje të thirur me bashkëpunëtorët më të ngushtë do të ndëgjoj propozimet e tyre mbi këtë çështje. Kishte propozime të ndryshme. Njëri nga propozimet ishte edhe që si piknisje e kalendarit islamik të merret dita e lindjes së Muhamedit (s.a.s.). Kishte një propozim që piknisje e kalendarit islamik të merret dita kur filloi shpallja e Muhamedit (s.a.s.). Kishte edhe një mendim që si piknisje e kalendarit islamik të merret edhe vdekja e Muhamedit (s.a.s.). Në këtë takim, në këtë mbledhje, prezentonte edhe Aliu radiallahu anhu, i cili propozoi që dita kur Muhamedi (s.a.s.) bëri hijretin, shpërngulljen nga Mekka në Medinë, të merret edhe si dita e fillimit të kalendarit islamik, kjo kështu, për shkak se hijreti ishte momenti më me vlerë në historinë e shpalljes, por edhe në historinë islame në përgjithësi. Po, dhe unë do doja edhe në fund të përmendim çështjen e asaj se ku qëndron urtësia e gjithë kësaj ngjarje kaq të rëndësishme islame dhe cili është mesazhi realisht që del nga kjo ngjarje. Urtësia e të gjithë kësaj ngjarje qëndron në faktin që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam do të bëj zgjerimin e nocionit të kuptimit të hijretit. Që të thotë, Muhamedi Islam tha muhajir është ai person i cili shkëputet nga veprat të cilat i ka ndaluar Allahu Gjeleshanuhu dhe përqafon të gjithë ato vepra të cilat i urdhron Allahu Gjeleshanuhu të punohen. Me një fjalë, besimtarët gjatë çdo fund vitit të hijretit dhe gjatë çdo fillim vitit të hijretit duhet vetes t'ja parashtrojnë pyetjen se çfarë vallë bëm në vitin që lam pas dhe çfarë duhet të bëjmë në vitin e ri që vjen.
Zdo mend se hijret më i mirë është kalimi i prej një jetë me mëkate, për shembull, në një jetë me më pak mëkate. Hijret do të thotë kalimi nga një jetë pasive në një jetë aktive me vetmin qëllim që muslimanët detyrimisht e kanë patjetër që të jenë në krye të asaj që quhet shëmbulltyr për të gjithë njerëzimin. Dhe kryesisht në fund mund të themi që edhe në formë që të jetë edhe në formë lutje ndaj Allahut Gjeleshanuhu o Gjele Gjelaluhu që të në mundsoj një hijret nga një gjendje në të cilën gjendimin ne muslimanët, por edhe bota në përgjithësi, sidomos me këtë situatën të krijuar nga kjo pandemi COVID-19, inshallah që në vitin e ri tash hijri, Allahu Gjeleshanuhu e ngren këtë smundje nga faqe e dheut, dhe në tërsi të gjithë neve të në mundsoj në hijret, një hijret në një vit dhe në një situatë shumë më të mirë të mundshme, inshallah. Ne ju falenderojmë shumë për të gjitha këto lutje, për të gjitha këto informacione dhe aq bukur që keni elaboruar këtë ngjarje kaq të rëndësishme islame, siç është hijreti. Ju falenderojmë që ndat nga koha juaj për të qenë sot pjesë në emisionin tonë dhe lutim Zotin që t'ju shpërblej. Faleminderit juve. Pra të nderuar shikues, le të bëjmë të gjithë ne edhe një hijret tek Zoti me veprat tona të bukura, me veprat tona të mira. Ka qenë kjo pjesa e personalitetit për ditën e sotme. Ju vazhdoni të qëndroni dhe më tutje në programin tonë.